Sot me emisionin e radhës do të flasim për Sulejman Delvinën, një personalitet historik jo aq shumë i njohur në krahasim me shumë të tjerë, por jo për fajin e tij, sepse jo gjithmonë kanë faj personalitetet historike për faktin se ata nuk mbesin në kujtesën historike. Sigurisht është faji dhe përgjegjësia jonë shpeshherë dhe sidomos e politikës që i lë personalitetet caktuara historike në hije. Por ky emision të cilën ne kemi filluar prej disa javësh që po e transmetojmë, ka synim pikërisht këtë gjë, që edhe ata që kanë qenë në hije të përpiqen të nxjerrë në dritë, sepse meritojnë të dalin në dritë, meritojnë që të respektojnë për atë vepër dhe ato kontribute që ata kanë dhënë në historinë shqiptare. Pra, sot do të flasim për Sulejman Delvinën. Dhe për të folur për Sulejman Delvinën, unë kam deri dhe kënaqësinë të kem këtu profesor doktore Nevila Niken, e cila unë e quaj edhe një drejtore historike të Arkivit Qendror të Shtetit, sepse ajo vet është një arkiv i gjallë i historisë kombëtare shqiptare. Mirëse erdhe. Mirëse u gjetë, Nevila. Faleminderit. Kënaqësi për mua që jemi bashkë për biseduar për Sulejman Delvinën. Dhe po e filloj me një erë, sepse ka shumë kuriozitet për Sulejman Delvinën, për origjinën e ti. Dhe unë besoj se ju mund të na jepni disa detaje të origjinës së familjes dhe të viteve të para të aktivitetit të ti. Si personal. Sulejman Delvina, ju e that pak më përpara në hyrje të kësaj interviste, një emër i dëgjuar dhe i padëgjuar. Do të thotë në mënyrë gati-gati, po themi, të heshtur, është thënë, kryetari apo kryeministri i qeverisë së dalë nga Kongresi Historik i Lushnjës, realisht, më thënë, një ngjarje jashtëzakonshme në historinë tonë kombëtare, ku u vun themelet e shtetit shqiptar realisht, jo pa zbehur as pak ngjarjen e jashtëzakonshme të ngritjes së flamurit në Vlorë. Familja Delvina, natyrisht, duke që nga mbiemri do të kuptojmë që është nga Delvina dhe nuk kemi nevojë të themi më tepër. Sulejman Delvina, si shumë edhe të tjerë në kohën e perandorisë osmane, mbiemri ishte diçka që vetëm këto familje të mëdha e mbanin dhe normalisht shumë për e tyre e kanë edhe vëndin e originës tyre, si që është rasti Delvinës. Po ka dhe të tjerë që mba një mbiemër, po themi, ndryshe, a që i fpash Biçakçiu, por vjen me njerë Elbasani. Do thënë, ose profesioni, ose emri i originës. Por ishte normale në atë kohë që të gjithë të njëshin dhe me emri si mbiemër, emrin e babajt. I biri filanit, mjafton të kaqë dhe të njihnin. Një familje me tradit, do të thoja, për shkak sepse, edhe pse ne nuk dim shumë për këtë familje, më për para se të na vinë këta tre djemë që janë në këtë rast Sulejmani, Namiku dhe Avniu, tre juristë shtetarë në punës të shtetit, të cilët ne i njohim më shumë, të tjerët qarë janë më për para tyre. Por, fakti që këta tre përfshirë dhe vetë Sulejmanin, janë të shkolluar. Dhe më thënë, shkollimi është një arritje për këto familje. është një pasuri. Dhe më thënë, nuk vën pasuri, po themi, të mbushin qypat me florin. Por, shkollojnë fëmijët e tyre. Shkollimi, dia, gjukoj me këtë të sotmen, për ta ka qënë diçka e shumë e dëshëruar, nuk e bëni në gjuhën antare, dhe këtë duhet a themi, por fakti që këta djemë të shkolluar në shekullin e 19, në gjysmën e 2 shekullit 19, ka një hof të math, dhe këtu në këtë hof të math duhet a pranojmë që na vjen nga mërgjimtarët tanë, vjen nga mërgimi, nga diaspora shqiptare, tashmë arbreshët në Itali, komuniteti arbreshve, por dhe të tjerë që ka një kur fillimisht si mërgimtar ekonomik, por duke parë botën, duke parë së që ndodhë andej, investojnë. Dhe ky investim do t'i kthehet, jo vetëm familjes, po i kthehet vëndit, kombi. Dhe këtu kjo është më e rëndësishmja. Kështu që Sulejmani,
shkollohet në fillim në vendlindjen e tij, ato shkollat natyrisht gjithmonë në gjuhën osmane, më vonë do të ta largojnë dhe të bëj shkollë diçka shkallë më shumë. Përsëri brenda vilajeteve shqiptare në Janin, është një kryeqendër, do të shkollohet atje, po e përdor fjalën shkollën e mesme, unike dhe të mesme sepse fillorën Rushdien e bën në vendlindjen e tij. Më vonë familja përsëri, sepse këtu duhet jemi të qartë, janë familje që investojnë, familje që mbështesin financiarisht fëmijët e tyre. Sistemi i bursave dhe këtyre të tjerë do të vi shumë shumë vonë. Mund të ketë raste kur mbaheshin nga mecenat, do të thotë filantrop, njerëz që jepnin mundësi dhe të varfërve të shkolloheshin, por në rastin e familjes Delvina është vetë familja që jep drejtimin djalit të tyre për të shkolluar. Vetë Sulejmani do të shkollohet në Stamboll, në një shkollë të cilën e kanë mbaruar shumë prej shtetarëve dhe politikanëve shqiptar të mbas 12-s, që është shkolla e quajtur Mylkije, është një shkollë e lartë administratës publike për menaxhim, për diplomaci, domethënë është një shkollë që jep një po them drejtim apo një kulturë të përgjithshme çfarë duhet të jetë një nën punës i shtetit. Do të thotë drejtimi bashkë me diplomacinë. Dikush më thotë po ç'ne diplomacia te drejtimi i nën punës, si po themi vilajeti apo një province. I do të gjitha sepse duhet të jesh dhe diplomat kur drejton. Përveç se ti jesh në një përfaqësi diplomatike. Kështu që në mbarim të kësaj shkollës për administrim administrat publike, po themi diplomaci apo dhe drejtimin e shtetit, ai do të ketë pastaj disa detyra në kryeqendrën e perandorisë Stambollin. Stambolli është kryeqendër e perandorisë, por është dhe një kryeqendër e shqiptarisë në një farë mënyre. Djem nga familje të mëdha, familje me ndikim në vilajetet shqiptare, do të shkollohen në Stamboll. Stambolli ka universitet tashmë. I pari rektori universitetit Hoxha Tasini, Hasan Tasini, një shqiptar nga krahina e Çamërisë. Hoxha është titull, nuk është se ishte klerik, është titull, i ditur ose në atë të sotmen profesor. Ne duhet ulim kokën për paradijeve të tyre, por ne kemi këtë sot, ata quheshin Hoxha. Në dijenin time, rektori dytë i Universitetit të Stambollit ka qenë babai i një personazhi që ne kemi njohur në Tiranën e deri para disa viteve, Myqërem Janina. Një familje përsëri e madhe, me mbiemrin Janina, por që ishin rini në Berat. Ai ka qenë rektori i dytë i Universitetit të Stambollit. Më dy shqiptar, njëri mbas tjetrit, drejtojnë ndërtesën e dijes, ku shpërndahej dije në Perandorinë Osmane. Kujtohet Myqërem Janina, unë të paktën kam përshtypje shumë të mira për të e kam njohur personalisht. Mua gjithmonë më kam betë në vëmendjen time, kur isha i ri dhe unë dhe studioja në bibliotekën kombëtare, Myqëremi me atë hapin e tij të avasht, elegant, se si ngjiste shkallët e Pallatit të Kulturës për të shkuar në bibliotekë. Një personazh i jashtëzakonshëm, fatkeqësisht nuk kemi pasur mundësi ta regjistrojmë. Po, sepse do t'ishte, a ishte një libër historie i gjallë. A i ka qenë rektori dytë. Babai ti, rektori dytë i universitetit. Babai ti ka qenë rektori universitetit. Dhe aso kohe, gjua frënke, frëngjishtja, ka qenë gjua e kohës, deri vonë, sot është anglishtja, frëngjishtja përsëri nuk ka rënë nga pjedestali, por jo, nuk është më ajo që ishte. Ishte një detyrim të gjithë bashkombasit tan të asaj periudhe, të gjithë e dinin gjuhën frënke, natyrisht dhe atë perse, arabe, edhe gjuhën turqishtën e vjetër ose osmanishtën. Kështu që në njohjen e tij të gjuhës, ajo që të bën përshtypje është që edhe pse ka mbaruar këtë shkollë për administrim, për diplomaci, për kështu, Sulejmani punon si profesor i gjuhës frënge, pikërisht në liceën e famshëm Galatasaray dhe një shkollë tjetër i dadije do të jetë shkollë pedagogjike, po në Stamboll. Do të thotë
njëkohësisht është edhe një letrar apo një mësues gjuhë. Do thonë, kjo shkollë i ka dhënë një formim kaq shumë të gjithanshëm sepse ai ishte në gjendje të kryej edhe këtë funksion jashtëzakonisht mirë. Pa ishte njëkohësisht edhe diçka si nën punë si lati. Jo, do të bëhet nën punës ata shenjë ministrisë brendshme, do të shkoj pastaj një drejtor përsëri për pushtetin vendor në Këshillin e ministrave në kryeministrinë, në portën e lartë, do tjetë përsëri shef seksioni në ministrinë e brëndshme, do tjetë drejtori përgjithshëm i vilajeteve, do të thotë, ka në gjitha një mësus i gjuhës franke, bëhet në ministrinë e brëndshme një nënpunës. Se ka patur këtë përvoj të gjatë administrative, prandaj ishte edhe një kandidat për kryeministër i Shqipërisë pas kongresit të Lushnjës. Përveç kësaj, kishte njohje për administratën. Për të kaluar, më thëm, për të ndjekur pak rendin kronologjik të jetës së tij. Duke qenë i tillë, do të thonë një personazh që tashmë njihet në rrethin e shqiptarve, në kolonin shqiptare të Stambollit, e cila vazhdon të mbaj gjallë frymën e lidhjes Prizrenit, ende, edhe në qovë se nuk janë gjallë ata që e bën në filim, këta të vazhdojnë të kenë, dhe duke që në këtë bërtham të këtyre njerëzve mendikim në krajinat të tyre nga vinin të origjinës, duke që në dhe ata të shkolluar, me përvoja të gjata në administratën. Administrata një perandorie, naturisht është një përvoja jashtëzakonshme të punosh. Këtë bësh me situata nga më të çuditshmet, më të mëdhat, më të ngatruarat, që ti i jep një zgjidhje, ke detyrën për t'i dhënë një zgjidhje, për të drejtuar një provincë, një krahin, një zyrë e një ministrie të brëndshëm në një shtetë si që është i yni, apo qoftë dhe me i madhë se joni, sot, është një punë, po themi, gati-gati e rëndomtë, po t'ishe shef si në ministrinë të një perandorie të stërmave, nga Mosuli i Irakut, deri në, po themi, në Shkodra. Një numër veprimtarësh të shqiptarë të kohës kanë qenë governator, kanë qenë në punës të lartë në administratë Osmane. Tu është edhe vetë Sulejmani. Edhe Sulejmani të është. Por, mua me intereson më shumë tani, se për shkak të minutazhit që kemi në dispozicion, më intereson si u integrua në qoftë se kemi të dhëna Sulejman Delvina në lëvizjen kombëtare. Pikrisht, është këtu, në kolonin shqiptare të Stambollit. Kjo koloni tërheq si magnet të gjithë. Ata që janë me punë, që janë rezident, po themi, banojnë në Stambol, i tërheq si magnet. Do të përfshihen po thuaj të gjithë shqiptarët që janë asokohe në Stambol, me idenë në lëvizjen gjën turke, të turqëve të ri, me idenë se pre tyre premtimi ishte shumë i madh, që do të na jepnin shkollën, lirinë, me thënë shumë të drejta, që ne na ishin mohuar, popujve të tjerë ju ishte dhe ne drejta, apo të parë shkollën në gjuhën antare, ne nuk e kishim këta, do të thotë që kolonia e shqiptare e Stambollit përfshihet edhe në lëvizjen gjën turke. Kanë edhe përndjekje për shkak të kësaj nga, po themi, porta e lartë, por revolucionin gjën turkë do të triumfoj. Rezultati do të jetë gati-gati zero nga premtimet e tyre dhe këta do të largohen. Sulejmani është ndër ata, është pak më i ri në moshë se sa të tjerë, që datë lindja 1871, mos gabojmë, 1871, ose 72, kjo nga tre si bëhet me vitin të është ashtë në kalkulimin, logaritjen, kalendarit Gregorian dhe Hijria e famshme e musliman. Kështu që ai përfshihet dhe përfshirja e tij, edhe pse nuk e kemi shumë të dokumentuar, përfshirja e tij kuptohet që është e madhe, sepse është rezultati ajo që thatë juve. Në Kongresin e Lushnjës, aty ngarkohet kjo detyrë. Do të thotë që ai është i vlerësuar në koloninë shqiptare. Ata kanë pjesë të delegacionit të tyre, sepse kolonia shqiptare e Stambollit e ka ndjeshmërinë te e të lartë për sa i takon çështjes kombëtare, çështja e kufive të Shqipërisë, ndarja që projektohet dhe duke qenë në zëmër të perandorisë, ata e kuptojnë ndoshta shumë më mirë se çdo adhetar tjetër që është brënda këti teritorit tonë këtu. Po, duhet të ju bëj një pyetje. Pse asnjë nga këta udhëheqësit, drejtuesit e
shoqatës të kolonisë shqiptare në Stamboll, nuk arriti tot të dalë në vijën e parë të atyre udhëheqësve politik të pavarësisë shqiptare, sepse ka pas emra të shquar dhe mundet për teleshikusin Halil Pasha, çfarë ka qenë? Fuat Zembraku, Fuat Dibra, është e njëjta gjë? Apo janë dy persona jo, të ndryshme? Jo, do të jetë tjetër. Tjetër, pra, se këta dolën në konferencën e paqes, këta dolën në krye delegacionit të shqiptarëve, të kolonisë shqiptare që shkojnë në Paris. Pa. Por mua më intereson, si mendoni juve, pse këta nuk dolën në krye? Sepse ishin shumë aktiv dhe ishin në Stamboll, se nga Stamboll unisë dhe lëvizja, Unisë dhe Lëvizja për pavarësi. Bështetja e madhe tyre, edhe financiare dhe morale, lidhje që ata kishin në Stamboll. Stambolli ka përfaqësi diplomatike, ka gjithë bota. Qendra e perandorisë. Është qendra e perandorisë. Unë gjykoj në atë timin, mendoj që mosha e tyre, ata nuk duhet të kenë qenë të rinj. Nuk duhet të kenë qenë të rinj, apo kanë qenë të rinj që nuk mund të dilin para babalarëve të kombit? Jo, jo, kanë qenë mosh, po themi, mos shikojmë sot, ka ndryshuar ajo jo ideja, po ndjesia për moshën, në që ose për para thoshin jeta fillon 20 vjeç, tash i ka shkuar 50, shkon 60 e kështu. Atëherë një, po themi, një individ që arrinte një moshë saktuar, edhe jetë gjatësia ishte, nuk ishte kjo që është sot, e ndjente veten që duhet t'ja lëmë këtyre që kemi për para, do të thot një Sulejmani, apo një tjetri. U gjukoj që kanë që në mosh. E Turhan Pasha, do më thuash, që ishte shumë i vjetër sa ta dhe e mori për si për. E mori, ndoshta dhe ai në perëndim të ditëve të ti, gjukoj që mund bënte diçka. Këta kanë detur në prapavi, e bën keq apo bën mirë, këtë nuk kemi shumë në gjendje ta gjykojmë. Unë gjykoj që ajo e mira që ata bën ishte shumë e madhe, sepse na dhan jo pak prej atyre që kishin në gjirin e vet në koloninë e tyre. Po na mungon një komunikim. Është një lloj halke që të mungon. Jo, mungon kjo komunikimi midis qeverisë Ismail Qemalit, vetë Ismail Qemalit me përfaqësuesit e kolonisë shqiptare në Stamboll. Nuk kemi ndonjë dokument, një letër këmbim të tyre, një shkëmbim, nuk kemi. Me të tjerë kemi. Mua, me të tjerë kemi, po me këta s'kemi. Nuk ju bën përshtypje, pse nuk kemi me këta? Shumë përshtypje dhe nuk më bën, do të thuash pse. Po? Sëpse të themit vërtetën në një bashkësi njërë, nuk po them në një parti politike, po në një bashkësi, se kolonia atje ishte, si me thënë, një shoqat e kështu. Mardhënjet janë njerëzore, naturisht që është ja dheut, ishte për ta mbi gjithçka, edhe mbi atë vetjake. Arkivat janë dëmtuar, të paktën tonat, pa funksisht. Nuk themi që nuk janë dëmtuar për shkak të dorës e njeriut. Mjafton të kujtojmë atë që ka bërë Haxhi Qamili në shkatrimin e arkivave të Shqipërisë mesme dhe shkojnë dhe deri në jug, deri në Berate, ne kemi humbje. Kështu që në këtë duhet jemi pak të ndalun, themi që kontakte i kanë pasur, mos shkojmë aty që kanë pas marrëdhënie jo të mira Ismail Bey Vlora me Halit Pash Alizotin, ëh. Kanë parë marrëdhënie të këqija. Unë gjykoj që nuk i kanë patur këqija, sepse fakti që ata mbështesin fort, po themi, lëvizjen për mbrojtjen e tërësisë toksore, po shkoj këtu të mbrojtja tërësisë toksore, rreziku që ishte i coptimit të Shqipërisë, thash, unë kot nuk e thash që ata duke pasur përfaqësi diplomatike, kishin informacion shumë më tepër se sa ta që ishin brënda në Shqipëri, se që po ndodhë, që po zjen në tavolinat e diplomacisë europiane, si për tavolinës dhe poshtë tavolinës, sepse kishë dhe bizedime të fsheta. Reziku ishe shumë i madhë. Fakti që kolonia shqiptare e Stambollit, përveç se shkon si delegacion, mbështet ata pak përfaqësues të Komitetit Mbrojtja Kombëtare e Kosovës, i mbështet fuqishëm. Dhe këtu ne kemi një letër këmbim midis kolonisë, përfaqësuesve të kolonisë, me këtë komitet dhe kryetarin e komitetit, Hoxha Kadri Prishtinën, që do të jetë ministri i drejtësisë në qeverinë e Delvinës. Do të thotë që kjo mbështetje fuqishme e tyre, edhe për delegacionet e tjera, pavarësisht se neve vazhdimisht themi pse çuam shumë delegacione. Nga një herë kishim çuar vetëm një, do thonim që një spati fuqi ta bënte. U gjykua që të shkonin gjitha, të shkonin atje dhe të thonin fjalën e tyre. Por
fati ishte vendosur. Çfarë do që neve un kam parë që Sulejmani spikat në këtë drejtim dhe ndoshta ne piketohet në një farë mënyre ose ai vendos në thirrjen e madhe që bëhet atë dheu na kërkon, ata kthehen. Un kam parë arkivin diplomatik në lidhje me konferencën e paqes të Parisit dhe veprimtarinë e delegacioneve shqiptare atje. Dhe më ka bërë përshtypje dhe kam këtu një numur dhe regjia besoj se mund të na nxjerrë këto dokumente, ja kjo është fillimi i konferencës ambasadorëve në Londër. Nuk është e konferencës paqes së Parisit, por s'ka gjë. Dhe janë këta përsëri, këta aktorë janë. Por unë në këto dokumentat arkivore diplomatike kam parë që Sulejman Delvina ka qenë gjithmonë i pranishëm në mbledhjet shumë të rëndësishme që ka bërë delegacioni shqiptar atje, kur janë marrë vendime shumë të rëndësishme për orientimin e delegacionit shqiptar dhe për përcaktimin e aleatëve dhe të aleancave. Po këtë po them, dhe, ka spikatur. Ka spikatur në vitet, do më thënë, duke filluar nga aprili vitit 1919, ku janë edhe dokumentat më të ngjeshura, dhe deri në fillim të vitit 1920, pikërisht në praktë valën e revoltës dhe të protestave për mundësinë e coptimit Shqipërisë nga tri fuqit e mëdha të marrëveshjes, nga marrëveshja 14 janarit 1920, na del emri Sulejman Delvinës shumë aktiv në mbledhje që jep mendime. Pra nuk është rastësi. Jo, pikërisht. Nuk është rastësi. Këto dokumenta vërtetojnë që nuk është rastësi që me njëherë pastaj pas vendimit konferencës Kongresit Lushës ajo zgjat kryeministrin. Zgjidhet. Nuk është rastësi. Domethënë ka dëshmuar veprimtari, jo vetëm atëtare, po dhe do ja, shumë shiko. Ja firma e tij bashkë me Luigi Bumçin, bashkë me Lefnosin, Gurakuqin, Blinishtin, Benedikti, Fishta, Gjergj Fishta, Dimitër Berati, pra janë emrat jo vetëm të antarëve të delegacionit zyrtar, por edhe të përfaqësuesve të kolonive që janë në Paris dhe që mbështesin. Janë ka disa dokumenta të kësaj natyre që shumë interesante. Janë shumë interesante që tregon domethënë që ja, këta janë veprimtarët. Këto janë emrat e shquar të politikës shqiptare të kohës. Dhe prej tyre do të dilte edhe qeveria siç doli. Qeveria e Kongresit të Lushnjës. Ishte prandaj i themi që ne Sulejman Delvina nuk ishte rastësi. Jo, absolutisht nuk pra ishte rastësi. Pra që doli kryeministër i Shqipërisë. Ja, këtu jemi në momentin kur është marrë vendimi nga Kongresi i Lushnjës për krijimin e qeverisë. Jemi në variantin e parë ku Sulejman Delvina tregon aty është zgjedhur të jetë kryetar dhe pastaj janë dhe një numër antarës të janë gjasht gjithsej, gjasht ministra ka patur. Ilias Vrioni ishte në variantin e parë, po në variantin e dytë me Hoxha Kadrin. U zëvëndësua me Hoxha Kadrin, është Ahmed Sogu. Zogoli. Sot, Zogoli, po, Zogoli aty. Ky është varianti parë i mbiemrit që ja i mbante. Do të thot, Oli është Olu, djali i Zogut. Djali i Zogut. Biri i Zogut. Biri i Zogut. Influencët Osmane, po, tradita Osmane. Nuk është e ka vetëm ky këtë. Pra, më vone e heqe dhe mbetet. Pra, po, mua më ka bërë përshtypje se ai nuk arriti. E zgjodhi Kongresi i Lushnjës kryeministër, por ai në fund të janarit të vitit 1920, po ai në Shqipëri ka ardhur në prill, sepse ishte antar i delegacionit në Parisit. Dhe ndërkaq në këto muaj që ai mungon, informohet natyrisht se ç'po ndodh. Kemi hyrjen në Tiranë dhe është një dokument shumë interesant, letra e Hoxha Kadris, ministri i drejtësisë, i drejton generalit Philips, englezi që ishte në Shkodër. Shkodra ka ende administrim ndërkombëtar. Ka një fotografi shumë të bukur të bashkimit të Shkodrës me Shqipërinë. Është mitingu. Tu jemi në hyrja në Tiranë. Po, në Tiranë. Ja tek duket Ahmed Zogu, Aqif Pashë Elbasani, edhe Shrefrash, janë një pjesë, janë në Tiranë.
Po. Edhe inaugurojnë Tiranën si kryqytetin e Shqipërisë, pak a shumë. Pak, e bën fakt. U bë fakt i kryer, po fakt. Letra që e përshkruan hyrjen është shumë e bukur, se tregon kur hyn nga rruga Kavajës, po, që populli ka dalë për t'i pritur dhe që ajo ushtria italiane me mitroloza dhe këta ecin drejt pa. Po në këtë fotografi nuk është Sulejman Delvina, jo, nuk është, është 11 shkurt, 20. Është shkurti. Ai nuk ka ardhur akoma nga Parisi. Dhe u bashkua dhe Shkodra me Shqipërinë. Është mitingu i organizuar, është ministri i brëndshëm Ahmet Zogolli dhe ai i drejtësis Hoxha Kadria janë në Shkodër, që lajmërojnë Shkodrën, e popullin, e gjithë rrethina, që u bashkuan shtetit shqiptar. Për të bashkuar Shkodrën me administratën shqiptare të qeverisë kongresit të Prushnjës. Dhe më pas dhe me kthimin në atë vend kryeministrit, atëherë do të ketë edhe një mbështetje paundjer për atë që po ndodhte në Vlorë. Po, shumë e drejtë, ai ka paraqitur në Kuvendin Kombëtar. Ka paraqitur programin e qeverisë së tij në 29 prill 1920. Është një program shumë i mirë, shumë konciz, por edhe shumë domethënës, ku në radh të parë ai vë për detyrë ruajtjen e integritetit territorial të Shqipërisë. Është shumë interesante, dokumenti është... Është një përpjekje, më thëmë, gati, po themi, dy dekada, që ata vazhdojnë të jenë gjithë një këtë, sepse ke gjithë një është frika që mund të tojë. Të pak të në të ruajnë këtë që është. Ka një dokument tjetër që ka firmën e Sulejman Delvinës, ta me të Zogut, por edhe të antarëve tjerë të qeverisë, që kërkojnë që të bëjnë përpjekje për të vendosur marrëdhënie diplomatike të qeverisë me qeveritë e huaja dhe madje edhe për të zhvilluar bisedime, janë këto dokumentat, për të zhvilluar bisedime midis qeverisë shqiptare dhe qeverive të vendeve fqinje për t'i larguar nga territoret që ata mbanin ende ushtritë të pushtuara shqiptare. Dhe jo, kjo që doli këto, kjo është protokolli i dy gushtit italo-shqiptar. Po. Është në përfundim të luftës së Vlorës, ku Sulejman Delvina ka firmosur protokollin si kryeministër me Manzonin, që është i dërguar i qeverisë italiane. Dhe por para saj do të theksoj se Sulejman Delvina u tregua edhe diplomat në këtë rast, jo vetëm ai, po e gjithë qeveria, sepse, po në mënyrë të veçantë Sulejman Delvina, sepse ata nuk donin që të ballafaqoheshin hapur me qeverinë italiane, se shpresonin se ishin bisedime dhe mund të arrijë një marrëveshje, por nga ana tjetër, fshehurazi, ata mbështesnin të gjitha veprimet e shqiptarve. Por pa me thashtë në heshtje. Ata mbështesni edhe organizoni, po në heshtje. U dhaqën luftën e Vlorës. Dhe a im bandë e lidhje të ngushta me udhëheqësit e luftës e Vlorës, me ministrin që ishte pak si në hije, por që kryen dhe rolin e ndërmjecit midis luftëtarëve të Vlorës dhe qeverisë, ishte Spiro G. Koleka. Gogo. Gogo Koleka, i vjetri. I vjetri, sigurisht. Dhe që ka luajtur një rol të rëndësishëm, shumë rol të rëndësishëm. Shumë, sepse mbështetja e Tiranës për këtë luftë çlirimtare, po thoya, për të përzënë, ishte e domosdoshme. Nëse qeveria e Tiranës do ishte ata. Dhe Sulejman Delvina luajti një rol shumë të rëndësishëm. Diplomacia ju hyri në punë. U hyri shumë. Sepse pa atë nuk mund të bënin, Ashtu është, dyshin dy së bashku në fakt. Së bashku me Ahmet Zogun, si ministri brëndshëm, ata kanë dhënë një kontribut shumë të rëndësishëm në mbështetjen e qetave të luftës së Vlorës. Që bën gjitha ishin në kontakte të vazhdueshme me Mondehecit. Dhe nga Osman Haxhiu te Qazim Koculi të gjithë, ishte, më thon, diçka që vinte nga Tirana, sepse vetë programi që përmendët përpara, tejet konqis të parën gjë që ka është mbrojtja e tërsisë toksore, integritetit toksor të vëndit. Ja, dhe kështë është programi qeverisë. Po. 29 prillit që Sulejman Delvina... Dhe në aq pak muaj që kjo qeveri mbijetoj,
pati, po themi, nisma, realizime, po thoi, do të thoja gati-gati të jashtëzakonshme. Ashtu është. Sepse të përfiturojmë që Shqipëria nga 12-ta në 20-ën është një fush betejë e madhe, pa fund. Më thënë, ti numërosh sa ushtri ishin këtu në, pak, në kësa teritor kemi neve, malazezët, sërbët, bulgarët, francezët, italianët, grekët, austro-ungarezët, janë gjithë këtu brënda, ku, ku? Shqipëria është një fush beteje. Është shumë e vështirë, unë si arkiviste, po shprehem këtu që në ato pak dokumenta që na kanë mbetur nga ajo periudhë për shkak të luftës dhe shkatrimeve, sepse çdo pushtus i huaj që vjen, çdo pushtus, gjëja e parë që bën, kap arkivat. Ndërtesa që duhet. Do të zhduk dëshmit? Jo, do letra të kuptoj kush. Shiko, a Gjisha Mili, shtetit interesante, Haxhi Qamili, gjën e parë që bënte, i frymzuar nga Musa Qazimi, se nuk ishte Haxhiu, a i ishte tjetri, kapnin një zyrë qeveritare të qeverisë Vlorës, po themi, hynë Elbasan, kapën zyrat vendore, kontrolonin letrat dhe ku gjeni një emër në mpunësi, shkonin e arrestonin. Dhe më thënë, kush i ka shërbyer qeverisë shqiptare? Qeverisë Ismail Qemalit, ishte armik për ta dhe i burgosnin. Dhe është një fotografi e mrekullueshme e burgut Elbasanit, u janë gjithë patriotët e Elbasanit, përfshi dhe Lefnosin aty brënda, që i kanë arrestuar. Edhe i torturonin. Musa Qazimi dhe ishte një loj ajatollahu. Ajatollahu, po nuk ishte normal. Dhe mbasi i shqyrtonin dokumentat, i grisnin dhe i diqnin. Do të thotë që dhe armiku i huaj, po këtu punë bënde. Kështu që ne kemi shumë pak dokumenta dhe realisht, vita për para, sot jemi më të qartë, se kemi mundësi, shikojmë arkivat e huaja, botime pa fund, njerëzit shprehen më lirshëm. Kur kam bërë unë universitetin dhe deri në 91-shin, ne kishim gati-gati pa mundur të kuptonim çfarë ka ndodhur. I lexonim dokumentat, po nuk arrinim ta kuptonim realisht, sepse s'kishim dhe ku përplasnim kokën për të lexuar. Çfarë ka ndodhur realisht? Po, do të thotë që nga kjo periudhë 8 vjeçare, nga ngritja e flamurit në Vlorë dhe deri në janar të 20-s, këta burra që morën detyrën, Sulejmani me shokët e tij, që morën përsipër barrën e jashtëzakonshme për të ngritur shtetin, ne nuk kemi fjalë mirënjohje për t'ju thënë. Sepse praktikisht ishim në sekondat e fundit. Dakord, e pritën bile kanë pritur me ceremoni madhështore në Vlorë. Kur Sulejman Delvina në përfundim të luftës Vlorës shkoi atje. Por, më fal, do bëj një pyetje tani. Mirë, pasi ishte kryeministri i suksesshëm, pra arriti në përqindjen më të madhe bashkoi të gjitha territoret shqiptare të viteve të vitit 1913 në shtetin shqiptar. Arriti, domethënë, të bëjë dhe disa reforma aq sa mund të bënte. Por nuk ishin pak për një periudhë të shkurtër kohore që ai drejtoi qeverinë shqiptare. Pyetja që shtrohet tash është, duke qenë kaq i suksesshëm, pse u largua ose e larguan në nëntor të vitit 1920, se ta doreqin, apo jo? Në vitin 1920. Shtrohet pyetja me drejtë, gjithsej ishte i suksesshëm, pse u largua atëherë? 11 muaj si qeveri jetoi 11 muaj. Arsyet mund të jenë shumëta. Arsyet mund të jenë shumëta. E larguan apo u largua? Në ato 11 muaj, kanë qënë 11 muaj një përpjekje që ndoshta 30 në vetë s'kishtë bërë. Një, po themi, një përleshje për ditë shme me ato që gjetën dhe që donin të bënin. Edhe kjo nuk është e letë. Ne sot kemi shumë mundësira për të bërë gjërat më dha dhe nuk bëjmë asnjë të vogël. Kurse ata burra, arritën që si që thatë juve, të mbroni integritetin toksor të vëndit. Gjoja e madhe, ëndra, gjysma teritorit dhe populatës ngeli jashtë, nuk ishte zhbënte askush, ishte vendim i më të mëdhenjve. Ata ja dolën që të bëjnë një loj ngritje të administratës shtetërore. Vendosën ndalimin rreptësisht të gjuhës osmane. Osmanishtes, turqishtes vjetër. Të gjithë në punësit e shtetit duhet dini shqip, shkrim e këndim. Po. Ku t'i gjeje. Po, ku t'i gjeje në atë kohë. Po dhe sot, kemi problem me gjuhën shqipës, nuk po din t'a shkruajnë t'a lezojnë mirë. T'a lezojnë t'o shta mirë, po t'a shkruajnë. Po, kjo është një fakt që po dhe gjithë rrimë këmbur ekonomia.
në munges të një banke, financat, drejtësia, duhet ta, më thëmë, besoj se ndoshta e din që deri në fund të viteve 20, në 28, Komisioni Gjibalit, i pleqve të maleve, qeveristin me kanun, ligjet, qeveristin, atere e pushoj veprimtarinë vet. Unë duhet ju nga cmoj pak. Sistemi drejtësis në tre shkall. Në modelin Osman, por përpoqën pa funësisht ta përshtatëshin në atët europian. Mos në arsyet që detyruan Sulejman Delvinin të japë dorëheqjen, mos ka qenë dhe fillimi i grindjeve, i përplasjeve brënda elitës që u dhijte dhe mos marveshi ta kishin për shumbull, janë të njohura mos marveshi që ka patur Aqif Pasha Elbasani për shumbull me një pjesë të këtyre drejtuesve dhe në këtë kohë del ky një lloj rivaliteti midis Këshillit Kombëtar, kryesuar nga Aqif Pasha Elbasani, me qeverin e Sulejman Delvinës, jo aq shumë për më vonë, me qeverin e Ilias Vrionit që zëvendësoi qeverin e Sulejman Delvinës, dhe ku Sulejman Delvina është ministri brëndshëm, pra vazhdon Sulejman Delvina të jetë antari qeverisë. Pra le tash, arsyet mund t'jenë fërkime. Kysha qift pashe të basanë përshë. Personalitet një nga kolosët. Po, epokës. Po kishin edhe ata mos marveshjet interesat e tyre për plasjet. Mos marveshjet interesat e tyre. Por është një figurë kombëtare me kontributet më dha. Nuk ishte në Vlorë, por duhet të rinte atje që të mbronte të Vlorën. Po, edhe me porositë i Ismail Gjemalit, bileja i mori përsipër, Ismail Gjemali e mërojt edhe si prefekti Elbasanit dhe i dha bile edhe më vonë edhe detyrën që të menaxhoj edhe Korçën, krajinën e Korçës. Aqif Pasha Elbasani ose Biçakçiu është një nga figurat më të mëdhaja të asaj periudhe, më thënë është një shtylle adetarizmës. Përplasje që mund të kenë pasur, shiko, prandaj numrova, s'ke sistem drejtësie, duhet ta ringresh, ekonomin duhet ta ringresh, të gjitha. Arsimin, shkollat, ushtrin, ishin sfida të pa fundme që gjitha do të sillin një lloj përplasje. Një lloj përplasje. Mos ishte më shumë edhe lufta për pushtet, se filloi lufta për pushtet në këtë kohë. Unë do të gjykoja edhe në një këndvështrim pak tjetër. Dhënia një dorëheqje kur ka fërkim, jo përputhje, mendimesh e kështu, çliron një lloj energjie, formohet një tjetër, edhe shikoj, më thënë, duhet të jemi, po themi, jo të mirë kuptuar, po ta pranojmë që ka një moment që nuk po ecën si duhet, ne të dy nuk po merim vesh. Kjo është çështje kulture politike, nuk besoj se është një kulturë politike. Ne shqiptarët jemi shquar për kulturë politike. Jo, në ato vite, nga 20-a, 24-ën ka shumë. Sëpse ka dhe ide për krimin e partive politike, ka debat, i fatmirësisht kemi dhe bisedimet parlamentare, janë ruajtur. Kuptojmë që ata burra ngriheshin pa frikë, të thonin mendimin e tyre, nuk ngrinin vetëm dorën. Më thënë, ka një loj, do të kishte përplasje, sëpse edhe të jetuarit në katër vilajete, për ka që shekuj, e kishte sjell një loj dasje. Ja, këtu jemi... Tu jemi fotografien, kur është shumë e bukur, qeveria e par e Ilias Vrionit, Ilias Vrionit është në mes, në profilin e prirët, po Sulejman Delvina, Paneli Evangjeli, Sotir Peci është atje lartë, më duket në vitët dytë, Medi Frashri, Shre Frashri, është qeveria e par, shkosa, sa pak antarë ka pas qeveria e parë. Nga kjo periud, po ta shikosh se i tham emrat, po të marri originat e tyre janë nga gjithë krajinat e Shqipëris dhe gjithë komunitetet fetare. Po. Ashtu si qishtë dhe këshili i larë, regjensa. Do të thotë, kishte një lojë ndjeshmërie ndaj kësaj, mirë kuptimi, dhe gjithë kjo, pastaj duhet të përkthej në një mirë qeverisje. Dhënja heqja dorë nga të qenit kryeministri i Shqipërisë, ndoshta arriti një moment ngërçi
që mund të ishte midis ministrave brenda kabinetit të tij, por që i vinte edhe nga salla apo dhoma, apo salla e parlamentit, vinte edhe nga jashtë. Janë situata të vështira që jo gjithkush i përballon. Por fakti që Sulejmani vazhdon të jetë pjesë e një kabineti qeveritar, tregon që jo vetëm që ka qenë, po themi, i vlerësuar, por edhe është ai vetë në gjendje të japi kontribut. Dhe jo vetëm kaq, po ai vazhdoi të ishte edhe deputet. Po, edhe në, deputet. Pas zgjedhjeve të reja parlamentare që u bën në vitin 1921, është deri në fund. 24. Sa ka qëndruar 24, ka qenë antari parlamentit dhe ka qenë i orientuar, le ta themi kështu, nga ai që njihesh krau demokratik liberal. Pa. Ka qenë. Në atë krah ka qenë. Pra, nuk e dim si uleshin. Si uleshin? Nuk e dim si po, uleshin afër njëri tjetrit si grupe apo. Po, edhe mund të uleshin sepse ata ishin kryzuar shumë e rrugët e tyre pa. Në ngjarje të ndryshme historike, po ti vësh re këta burra dhe të tjerë që mungojnë në këtë fotografi, se ka fotografi të tjera. Në mjaft momente të rëndësishme historike, siç ka qenë shpallja e pavarësisë, këtu ke njerëz që kanë firmosur, pavarësisht se më vonë shkuan në drejtime të ndryshme politike, po aktin e pavarësisë kanë firmosur bashkë. Do të thotë, kanë qenë bashkë në Kongresin e Lushnjës. Dhe ky është një fakt historik apo jo? Nuk e mohojmë dot. Pra, janë në ngjarjet e mëdha, këta kanë qenë bashkë. Por pastaj lufta politike dhe interesat i kanë ndarë, siç ndahet politika ose në përgjithësi. Idet e tyre, këtu është më mirë, është zgjedhja e tyre. Dhe pikërisht, po të vësh re këtu, tash i kemi Ilias Vrionin i cili shkoi në grupimin e Ahmet Zogut, në grupimin konservator, dhe ke Sulejman Delvinin që shkoi në krahun liberal demokratik të Fanolit, Luç Gurakuqit e të tjerë. Apo dhe të tjerë këtu ka pra është normale që kjo të ndodhte dhe kemi një luftë politike intensive në vitet 21-24, apo jo, që kulmon me kryengritjen e qershorit të vitit 1924, dhe ku, siç e din dhe teleshikuesit ndofta, Sulejman Delvina në qeverin që doli, pas qershorit 1924, me në krye Fanolin, zuri postin e ministrit të jashtëm. Dhe një post i rëndësishëm, i vlerësua për atë që ka kishte bërë në konferencën e paqes. Në konferencën e paqes, përvoja që ai kishte, dhe që... Por, në diplomaci vazhdon të mbjetonte dhe të ishte Benedikt Bilishti. Po. Një nga diplomatët tanë më jetë gjatë edhe më frytëzonës në ato vitet vështira. Po, se... po, pikërisht, ka qenë një nga më të njohurit të kohës. Po. Ka vitet e para të njëzetës, po themi deri kur revolucioni që revolucioni, kryengritja, mund të themi çfarë duam, nuk ka rëndësi, por kur mbaron dhjetori 24, fillon, po themi një periudhë krejt tjetër në historinë tonë, Sulejman Delvina është një zë i fuqishëm. Një zë i fuqishëm, jo i lënë harres, i lënë heshtje. Para se të shkojmë atje, duhet ju pyes, Sulejman Delvina si ministër i jashtëm, jo gjithnjë ka qenë dakord me Fanolin, sidomos me pjesën revolucionare të Fanolit, me aktivitetin e tij dhe sidomos me lidhjet e tij ose me përpjekjet që u bën për të vendosur marrëdhënie diplomatike me Rusinë Sovjetike të kohës. Nuk ka qenë dakord. Nuk ka rinte dot deri aty. Këtu duhet i vëmë një notë. Po. Sulejmani notën 10. Po. Fanoli ngeles. Nuk e kalon klasën. Sepse të themi të vërtetë, se janë dhe rrethana atje diktuan. Jo, normal. Se nganjëherë u krijuat si pun incidenti. Se Noli nuk donte që ai përfaqësues sovjetik të vinte, por ja bën fakt të provokuar, edhe ata kishin interesat e tyre. Jo, më thënë, qeshim, por janë gjëra që duhen thënë. Duhen thënë, duhen thënë. Nuk e ulin vlerën as im Zot Nolit, as Sulejman Delvinës apo të tjerëve, që e kishin këtë mendim në atë kohë. Ky ishte kundra dhe unë e thashë edhe me të qeshur notën 10, sepse një nuhatje
po themi politike në rafshin diplomatik, se ishte diplomat në atë kohë, ati i bënte nder sepse ai ndoshta kishte informacion dhe kishin. Nuk na lidhte gjë se ndoshta për ata që kishin luftuar kaq shumë për integritetin toksor apo bashkimin e gjithë trojeve shqiptare në një shtetë vetëm, ndjesia e të qënurit ata slav, të slavve, ishte shumë e fort, sepse realisht dhe ata e kishin dëshmuar që ishin armiq të përbetuar të çështjes shqiptare. Edhe këtu, në këtë pikë, ata ndahen. Delvina është jo, në asnjë mënyrë, ndërsa Noli mendon që edhe mund të kemi një të mirë prej atyre. Në fakt vetëm sherrin ja pam, se s'kishte asnjë gjë të mirë, por koha kjo është dhe historianit kjo i takon të thotë. Thotë vërtetën, ai e pati. Mund të themi që Noli nuk e donte Shqipërinë absolutisht. Nuk ka as pikën e dyshimit që Noli e donte Shqipërinë. Por, to janë quhen në diplomaci, to quhen dhe në politik, to quhen lëvizje taktike të gabuar, në shërbim të një interesi të caktuar kombëtar. Të caktuar ose e ka bërë. Por edhe mund ta quash dhe një gafë dhe në fund fundit ata njerëz ishin Premishi dhe Gjaku dhe ata mund kishin mendimet e tyre, idetë e tyre, kundërshtitë e tyre, pëlqimet dhe mos pëlqimet midis njëri tjetrit. Jo gjithmonë edhe pëlqesh dhe në rrethin e kolegëve të tu në politik apo dhe qofte në qendër pune. E humbur betejën e atë që njohim si revolucioni qershorit. Po, Noli bashkë me Sulejman Delvinin dhe me shumë të tjerë dhe u larguan nga Shqipëria. Që ndodh me Sulejman Delvinin pas largimit të tij nga Shqipëria? Ai do të shetizi disa vite nëpër Europë, do të kthehet pastaj, si dhe të tjerë që disa kthehen dhe disa nuk kthehen, do të kthehen kur Italia fashiste do të pushtojë Shqipërinë. Këta që u kthyen natyrisht edhe ishte edhe i sëmur, bashkëshortja e tij, që në mos gabojmë ishte motra e Xhafer Vilës, përsëri një familje e madhe, se janë të lidhur këto familje të... Po, pa tjetër, po, që ka qenë tradita e kohës. Po, jo, kretë normal. Dyrë dhe më dha. Lidheshin me njëri tjetrin. Kujtoj gjithë një Aziz Vrionin që ri në Berat dhe mbron Vlorën me forcat e ti, po është në krushi dhe lidhje familjare me Vlorat, si që janë dhe Vërlacët e Biçakçit, nuk ka në gjë. Dhe ajo i shkruan mbretit, që më thënë për ta rikthyer bashkëshortin, si se është i smurë, edhe Sulejmani do të ndroj jetë në Vlorë, rikthehet në Shqipëri. Nuk kam... Rikthehet, vendoset në Vlorë. Zogu, tash zogu mbretëse, pasin se tedës kemi mbretërin shqiptarët dhe atere më duket se ka ardhur është rikthyer Sulejman Delvina. Në 28-ën. Se lutjen ajo e bën... Lutjen ajo e bëri, por zogu vuri një kusht që jonë Tiranë, dhe kështu zgjodh Vlora, për shkak edhe të kujtimeve dhe të pritjes madhështore që ishte bërë Vlora, edhe për klimën, edhe për klimën dhe për gjithçka tjetër, ishte një qytet që nuk pati fat, sepse sëmundja e tij përparoi. E mori shpejt. Edhe kështu që mbylli syt, mbylli syt 132-shën, duket. 32-shën diku sot gjithë një këto vitet e tij janë. Jemi në momentin kur jemi në varezat e Delvinës këtu. Në fakt, a ju varos në Vlorë, 1932-shin, dhe për gati 50 e ca vjetë, në fund të viteve të 10, shekullit kaluar, u morën eshtrat nga varezat e Vlorës dhe u solën në Delvinë. Dhe këtu është ceremonia që është bërë rivarosja e eshtrave të ti, po edhe të vlajtë të ti në amik Delvinës. Janë, pra, që është bërë një ceremoni, ko gja, e bukur në atë kohë, dhe pikërisht këtu jemi në momentin kur ka mbaruar ceremonia, por që vazhdon pastaja me bustin që është vendosur në atë kohë në qendër të Delvinës. Pikërisht në atë kohë, në fund të vitit 1988, më duket se është bërë ceremonia dhe është vendosur dhe busti që, ja, ky është busti në qendër të Delvinës. Pra, Delvina e ka respektuar dhe e mban
e respektonë dhe sot e kësaj dite është biri i Delvinës i dha emër, i dha emër për të mirë. Për të mirë. Se emrin mund ta japësh dhe për të keq, i dha emër për të mirë, kontriboi për jo vetëm për Delvinën, por mbar Shqipërinë, edhe në këto kushte nuk kemi pse nuk e nderojmë. Lënia në heshti apo përmendja gjithmonë e pak emrave. Emra ka shumë në historinë e Shqipërisë, edhe ai që me kontributin më të vogël që është, ne duhet jemi mirënjohës. Dhe të jesh mirënjohës ndaj njerëzve që sakrifikuan, në fund fundit sakrifikuan, unë e them gjithmonë, sot është shumë e lehtë, u shkollova, ri jashtë, punoj këtu, punoj atje. Këta ishin në punrat mira, me të shkolluar, të formuar mirë. Mund që ndronin fare bukur, edhe jashtë vendit dhe do të ishin të suksesshëm, por gjithsesi, kjo pasaporta diplomatike. Do të ta kishim parë përpara, është pasaporta diplomatike që ka përdorur Sulejman Delvina në konferencën e paqes në Paris. Imagjinoni, në atë kohë, shteti shqiptar ja, më duket se ja ka dhënë Italia. Në fakt, kjo nuk është një pasaport e mirë fillte, po quhet e tillë, sepse ai duhet kalonte nëpërmjet Italisë për të shkuar në Francë. Po, dhe ata e kanë pajisur me këtë. Po, do qëndronte atje. Sepse në atë kohë është e vërtet që Italia, gjithë delegacionin shqiptar që shkojnë konferencën e paqes të Parisit, e mori si në mbrojtje, patronazh, e mbështeti, kështu që u ka dhënë i ka pajisur dhe me edhe janë të, pasaporta. Të këndshme edhe ato konota, tiparet po, që po, jep, fëtyr e regull, vjeshtë po, 22, edhe, flokët, njyra. Është një fotografi që e tregon e çuditshme që shkruan për flokët Ricolati. Po. Do të thënë i ka të dredhura, pak flokët. Aty në fakt duken të dredhura, po, musaqet e zeza, njyrën brun. Do të thënë ka elementët e tipar, edhe pse ka fotografi, ata ja shënojnë këto, edhe kjo është gjë shumë e bukur. Në fakt, një si kjo, po nuk është shumë e madhe, është pasaporta e parë një shqiptari, dhën nga regjimenti pushkatarve të divizionit të armatës Napoleon Bonaparte të Ilirisë dhe Dalmacisë 1811. E dhjetor 1811. Dhën një tregtari nga Shkodra. Unë duhet të bëj një pyetje të fundit, sepse po vim nga fundi e emisionit edhe nuk do të kemi kohë, por këtë pyetje dëshiroj t'ja u bëj. A ka lënë pasardhës Sulejman Delvina? Sepse unë në kërkimet e mia, edhe në funksion të këti emisionit, u përpoqja të lidhesha me pasardhës të ti për të mësuar më shumë se që mund të tregojnë tekstet e historisë. Fatkeqësisht ka patur një djalë, inxhinierin Viktor Kasimati, zotin Viktor Kasimati, i cili ka ndruar jetë. Ka ndruar jetë, nuk ka patur fëmijë. Fal bashkëshortes së tij, zonjës Elsa, unë munda të kisha mundësin e kësa pasaporte, më thënë, pak gjëra, dhe fotografi që neve i njohim, më ndimoj për kaq. Në arkivin shqiptar ata kanë dorëzuar si familje, disa dokumenta, shumë vite më përpara, nuk janë shumë, rreth gati 100, diçka e tillë dokumenta, më shumë janë telegrame dhe letra që ai ka shkëmbyer. Do të thotë, pasaj pjesa tjetër që i takon veprimtarisë së tij është ai si kryeministër, në funksionin e tij si kryeministër, si zëvendësministri i brendshëm, se kanë qenë edhe ministra dhe kryenin dhe funksione zëvendësministrash. Po, ka qenë traditë në atë kohë. Të gjithë ai kabinet i ka. Për të mos patur shumë antar qeverie bënin nga dy detyra. Edhe për të kursyer, edhe ishin e kishin këta. Kështu që fatkeqësisht nuk ka lënë, më dhe nuk kemi, por ne... Po ka lënë një emër të nderuar. Emri është i madh, është i nderuar, dhe nisur nga kjo, ne prulemi për para tyre në një kohë aq të vështirë, që realisht nga njërë na duke dhe pabesushme si ja kanë dalë të bëjnë ato që, më thënë, është një burim i shpëtimit të Shqipërisë. Prandaj edhe ne... Më thënë, Kongresi, mbledhja e Lushnjës dhe qeveria që doli,
erdhën dhe tja qeveri, është burimi i shpëtimit të Shqipërisë. Ata bura që morën për si për ta bënin, ne duhet jemi mirë njohë. Panvarsisht çfarë erdhi nga mbrapa, kam parasysh vetëm Ahmet Zogollin, panvarsisht të gjithave, ne duhet i fejmë. Faleminderit, faleminderit më të madhe. Dhe me këtë vlerësim tuaj, që është mëse i drejtë dhe i saktë, më lejoni, lejoni që ta mbyllim këtë emision për sonte, megjithëse do të kishim kënaqësi të vazhdonim më tej, po shpresojmë që në emisionet e tjera do i rikthehemi figurës së Sulejman Delvinës. Ju faleminderit shumë. Faleminderit që ishit profesor, bashkë me mua sot këtu, grijemi, po. Për të biseduar për këtë figurë të rëndësishme të historisë shqiptare. Shumë faleminderit.